Ndërkaq që sa është i madh rreziku për një përkeqësim të marrëdhënieve mes dy vendeve? Të paktën është folur për diçka të tillë? Si që thash që veprimi i bërë nga pala amerikana nuk i ka përqyër fare dhe reagimi ka qenë shumë jashtë nga qeveria kineze dhe kjo duke se ka dhe është deklaruar zyrtarisht që Amerika nuk dëshiron absolutisht që në përmjet një veprimi të tillë dhe në fakt është cilësuar si një goditje e një mushkonje nga një palask, si pas Ministrisë së Brendshme kineze përsa i përket shpërthimit të balonës, duket se qeveria amerikane nuk absolutisht nuk bën hapa të mëtejshme për zhvillimin e mëtejshëm të dy superfuqive, kësaj aziatike dhe asaj amerikane, por nëpërmjet vendimeve të tilla duket se e përshkallëzon. Kjo u pa pikërisht edhe nga e kam parë të arsyeshme Edison për një pala kineze për një shpjegim, për t'i dhënë një shpjegim autoriteteve amerikane. Deri tani nuk është menduar që t'jap një shpjegim, shpjegimi vetëm është ka qenë se pikërisht balona ka lëvizur nëpërmjet kushteve atmosferike dhe ka qenë pikërisht për kërkime meteorologjike. Asgjë tjetër nuk ka patur absolutisht asnjë rrezik. Madje është vënë në dieni edhe qeveria amerikane me këtë sepse ata kanë deklaruar vetë që balona nuk ka qenë një rrezik shmërie të tillë. Pra ky ka qenë deri në një farë mënyrë zyrtarisht shpjegimi i tyre. Nëse u t'japin një tepër më tepër një shpjegim sepse u tha që një tjetër balon kineze ndodhet në pikërisht në zonën e Amerikës së Jugut, të pak të kështu deklaroj, por ende nuk ka një pamje zyrtare, nuk di se çdo të ndodhë më tepër, ndërkohë që kjo është pikërisht edhe përgjigje zyrtare nga Pekini për momentin.